Për të diskutuar për zhvillimet e aktualitetit dhe ato politike, unë jam në studio me politologun Ilir Kalemaj. Mirë se erdhët, zoti Kalemaj. Dua që bisedën së bashku ta nisim duke u ndalur tek kronikat të cilën ne sapo kemi ndarë, tek përplasja mes Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe Kolegjit të Posaçëm të Apelimit. Si e shihni ju këtë përplasje e cila është shkruar? Po, natyrisht duket përplasje pa sens, si kundër është anarkia institucionale e Republikës Bananeve në një farë mënyrë që jemi kthyer. Sepse është qesharake çdo gjë. Pra kemi një vendim i cili merr formën apo ka të njëjtën ekuivalencë me vendimet e gjykatës kushtetuese, siç është vendimi i KPA-s në lidhje me rastin e zotërisë në fjalë, që është kreu i përkohshëm i KPK-s. Pra këshill KPK, më fal, këshill prokurorëve, i cili duket që automatikisht i ka mbaruar mandati, sepse në momentin që merret vendimi që 15 vjet ai nuk duhet të jetë më pjesë e sistemit të drejtësisë, për shkak se nuk ka kaluar vettingun, pavarësisht sa qëndrojnë pretendimet e zotërisë në fjalë në lidhje me procesin, atëherë automatikisht prezumohet që mandati i tij ka përfunduar. Tanë çfarë bën zotëria në fjalë? Zoti Balla po mbledh këshillin dhe thotë do të diskutoj për vendimin e KPA-s, më falni, nëse ka vlerë apo jo dhe nëse është automatikisht mbarimi i mandatit tim, duke qenë se unë jam zgjedhur si jo magjistrata kuvendi, apo nuk është. Dhe pastaj ngrihet zvendci i tij, zoti Tartara Bazaj, i cili thotë që jo, thotë automatikisht është vendim final dhe merr automatikisht formë të prerë. Normalisht mendohet që ai mund të jetë personi që do ta zvendçoj zotin Balla në krye të pikërisht Këshillit të Prokurorëve, që është në një farë mënyre dhe gjykatë e prokurorëve të Shqipërisë, pra është organizmi i cili konfirmon dhe prokurorët e SPAK-ut, konfirmon dhe lëvizjen e prokurorëve në rrethe, pra është një organizëm sekundër dhe KLG-ja, pra KLP dhe KLG, njëra është për prokurorët, tjetra për gjyqtarët, dy organizma të cilat quhen dhe qeveria e prokurorëve apo qeveria e gjyqësorit. Kjo është një nga elementët e asaj që quhet anarshi, të themi institucionale, dhe që reflektohet edhe në rastin konkret. Megjithatë, duke u nisur nga kjo përplasje, siç ju e cilësuat pas sens, ku zoti Balla pretendon se është zgjedhur nga kuvendi dhe është ky i fundit i cili mund ta shkarkojë kolegji posaçëm i apelimit, cili është sipas jush impakti që krijon kjo situatë në besimin tek institucionet e reja të drejtësisë, ku vetë kryeu Këshilli i Lartë të Prokurorisë kërkon që dëshmojnë procesin e vettingut. Po tani e para punës një zotëria në fjalë, vendimi ishte kur ishte ndihmës ligjor i kryetarit të gjykatës së lartë. Ishte pushuar nga puna nga ish kryetari i gjykatës së lartë zoti Zaganjori. Pra nuk ka të bëjë me postin aktual që ai ka. E dyta, duhet të them që në krye të KLP-s, aty ka mbaruar mandati. Pra nuk e kuptoj kush janë pretendimet e zotërisë, janë që ai qëndroi antari i KLP-s për sa kohë ka ngjelur 6 muaj apo një vit, se vetëm në Shqipëri ti ngulesh në karikë dhe nuk shkulesh, më duhet, më të nuk mjafto ka atash pas vendimi gjykatës, si kundër është në rastin konkret, sepse ka siç e thash të njëjtën ekuivalencë për shkak të ONM-s, për shkak të ndryshimeve kushtetuese që ne kemi bën, vendimi KPA-s me vendimin e gjykatës kushtetuese, i vetmi shkallë apelimi për rastin e zotërisë është që ta çojë në Strasburg. Mund ta çosh në Strasburg, mund ta çosh ku duash, por duhet dalësh nga sistemi, sepse normalisht të ka terminuar afati siç bëri dhe rasti prokurores, një nga e vetmja prokurore e cila u rikthye në sistem pasi e çoi çështjen në Strasburg dhe u rikthye përsëri në KPK në fakt. KPK-ja mori një vendim prap split decision, pra vendim por që e konfirmoi në rolin e saj dhe u rikthye në sistem. Por ky ishte një rast Antoneta Sevdari, e cila tashmë është pjesë e sistemit, ku pas vendimit që mori Strasburgu për të vetmin rast të shkarkimit të vettingut, ndodhi që u rikthye vendimin, pra u gjykua edhe një herë, jo u rikthye automatikisht, u gjykua edhe një herë dhe pikërisht KPK-ja mori një vendim të ri në rastin e zonjës në fjalë. Të njëjtën gjë mund të bëjë dhe zoti Balla nëse ka pretendime të kësaj natyre, po jo duke uzurpuar apo duke mos lëshuar karigen, siç është një karakteristikë oficiale shqiptare shpesh. Ndërkohë, zoti Kalemaj, dua po ashtu të ndalemi pak edhe tek situata tek grupi i rithemelimit në Partinë Demokratike. Ka qenë në së fundmi zonja Maltezi e cila është shprehur se do të futet në politikë, duke qenë se a mund të jetë zoti Berisha duke përdorur situatën e tij në këtë rast për të kapultuar vajzën e tij zonjën Maltezi. Unë kam ndjekur me kujdes deklaratat publike të zotit Maltez, zonjës Maltezi, më falni. Dhe janë deklarata që në një farë mënyrë janë kushtore, pra kushtozuese, sepse në çdo deklaratë që ajo bën
është do më detyroni të hy në politikë, do më detyroni të kandidoj për çdo lloj pozicioni të mundshëm, duke në kuptuar qartë asi pozicionin e kryetarit të partisë. Se nuk besoj që zonja Maltezi ka ndërmend të konkuroj për postin e sekretarit ligjor, pra për postin e Ivi Kasos në rithemelim. Në qofse rithemelimi qëndron rithemelim, apo në qofse merë emërtesën PD zyrtare. Pra do ishte një ambicie që nuk ishte nevojë të bëj publike në rastin konkret. Pra kur zonja Maltezi thotë që nuk i them jo në të ardhmen, në qofse vazhdohet me këtë rrugë, pra vazhdohet me gjyshin politik që qënë ajo ndaj bashkëshorti të saj dhe babait të saj, atëre mua do më detyroni të hynë politik, lë karierën akademike, apo... Në kuptoj, por përveç shprejes o ambicjes o saj publikisht, apo përgatit të gjithë rrugën për të qenë në krye të kësaj force politike? Po pikërisht pra, do me dhe mënyra si e thot kushtëzuse, pra mënyra është që unë nuk dua të jynë politik, pra kjo e ka thënë hapur paka shumë, po pa. Po detyrohem. Tani problemi është kush po e detyron zonjë Maltezi, po e detyron qeveria të jynë politik, dhe të betë kryetare Partisë Demokratike, po e detyron opozita, dhe cila pjesë opozitës, si qofse po e detyron, apo po e detyron SPAK-u, apo po e detyron ndërkombëtarët, Shtetet Bashkuara të Amerikës. Tani duhet të thënë që në politikë ti nuk hyn ose nuk mendoj që është mënyra më e dur për të artikuluar për te faktin se më shumë i ka plot që kanë trashëguar, jo kanë trashëguar se trashëgimi është vetëm në monarki, po që kanë hyrë apo kanë ndjekur rrugët e baballarëve, themi. Në një farë mënyrë një lloj trashëgimi është edhe ajo. Po, shiko, tani duhet të ndajmë gjërat. E para njerëz është thënë që kudo në botë, në fakt s'është kudo në botë. Në gjithë historinë e Shtetit Bashkuar të Amerikës ka vetëm dy raste që është bërë president i biri. John Quincy Adams, se ka trashëguar apo më saktë është bërë presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës pas John Adams, ishte presidenti i dytë i Shtetit Bashkuar të Amerikës, dhe rasti i dytë është George W. Bush, që u bë presidenti i Amerikës pas George Bushit, ka tentuar vllai i John Kennedy-t, por gjatkohë ishte kandidati, mendoi që do ta fitonte, u vra gjatë asaj kohe dhe nuk mundi dot ta realizonte. Këto janë përjashtimet e vetme. Ajo që ka ndodhur në Francë për shkak të Le Penin, vajzë Marine Le Pen, është një rast dështimin politik, pasi jati i saj dështoi të kishte një parti qendrore dhe natyrisht të bëj presidenti i Francës dhe Marine Le Pen ka dështuar në 40-et e kaluara, megjithëse është një partitë më të mëdha në Francë, për të bërë presidente e Francës. I vetmi rast në fakt që ne njohim në flas përveç vendeve që kanë monarki të trashëguara është Greqia, që kemi disa dinasti politike si Venizelos apo Papandreu apo Mitsotakis, të cilat në pejzë vërtetës nuk janë të trashëguara, por fëmijët e tyre të mirë shkolluar në universitetet më të mira të botës, si Harvard, si që sërasi zotin Mitsotakis, dhe që kanë punuar me disa në kompanit më të mira në botë, si McKenzie, apo Jorgo Papandreou e një taj gjë, falë aftësive të tyre, kanë mandej konkuruar politikisht, apo Dora Bakajanis e tjere tjere, dhe kanë fituar zgjedhje dhe kanë bërë partitë e tyre fituse. Tani vim në rastin e Shqipërisë, a janë këto parakushtet? Pra, a janë parakushtet që zonja Maltezi të abi PD-n më të madhe se ç'është? Bertani s'kemi dëgjuar do një, pra kush është projekti i saj për ta zjeruar Partinë Demokratike, për të zjeruar bazën e votuesve të Partisë Demokratike, për të unifikuar Partinë Demokratike, apo për ta kthyer këtë në një forcë fituese. Natyrisht kemi dëgjuar që ajo kushtëzon këtë gjë me veprimet e SPAK-ut, po kjo është pastaj llogari personale. Pra, në qoftë se SPAK-u godet familjen, unë hyn në politikë dhe kërcënoj SPAK-un, se kështu përkthehet. Por kjo sa i përfiton votuesin e Partisë Demokratike, që ka kaq vite në opozitë. Do të dalim pak duke e parë politikisht, në qoftë se në një moment zonja Maltezi do të jetë në Partinë Demokratike si pjesë e saj, por po ashtu edhe si kryetare kësaj force politike, si e shihni impaktin që mund të ketë tek vota, tek elektorati, a do të konsideroj një parti familjare si ish LSI apo LRI tani? Po pikërisht, kjo është frika apo pasiguria, sepse ne përsa kohë nuk kemi dëgjuar një artikulim politik, të një programi, të një ideje, të një qëndrimi, të një filozofie politike, që qëndrimi im është që PD-ja është rudhur, është e vogël, po shkon drejt kufizimit sa më të madh për të qenë apeluese ndaj shtesave sa më të gjera qytetare, votës gri, votës lëkundur, dhe unë kam këtë platformë politike, pra mungesë të kësaj, vetëm artikulim ne është që siç e thash, kujt i adresohet. Pra, në qoftë se mua më goditet politikisht familja, apo juridikisht, dhe kjo avën për debat, atëherë unë hy në politikë për çfarë? Do të them për revansh ndaj SPAK-ut, për revansh ndaj PD-së Lulzim Bashës, për revansh ndaj ndërkombëtarëve, apo për revansh ndaj Zotit Trump, apo për revansh ndaj të katërt të sipër përmendurve. Kjo gjë ngre të usjeruar, po partitë janë revanshiste, nuk kanë triumfe elektorale.
Që ti të kesh triumf elektoral, aq më tepër një parti si Partia Demokratike që është një parti elektorale, një parti masovike me radhë të shtrënguara, me antarësi solide, të disiplinuar, votues të disiplinuar e tjera me radhë, atëherë ti duhet të krijosh një front të gjerë qytetar me grupet interesit. Siç bëri zoti Berisha në 2005-ën, prisë vërtetës. Siç kishte bërë më parë në 1992-shin. Siç bëri me koalicionin në 2009-ën. Pra, ne nuk kemi parë deri tani, nuk duhet para gjukoj, por deri tani nuk kemi parë asë një gjithë të tjilë, si që thashtë dhe vetë zonja Maltezi, shkujdesur, që këto mesajet ti lëshoj në mënyrë kushtore. Pra, të thotë, në qofë se ju do vazhdoni me gjyshin, dhe i bashorti dhe babajt, atëre unë do hymë politik, do konkuroj, të mërën duke në kuptuaj që do bëjmë kryetare partia, sepse garë në partit politike shqiptare nuk ka, do me të në kandidon dikush, dhe votet formalisht dhe a i person bet kryetar apo kryetare. Problemi është që a duhem e pare punës demokratizuar partit politike, sepse vojmë pasen nga demokratizimin përgjësi dhe nuk e kuptojmë që zanafilën e munges demokratizimin të përgjësi e ka munges e demokratizimit partit politike. Mungesën e qarkullimit elitave në përgjësi e ka munges e qarkullimit elitave brënda partive politike. E këshu me radhë. Korupcioni është sepse ka korupcion brënda partive politike. Nuk kuptojmë. Pra në qofë se hapet elementi garës, elementi fraksioneve gjitha këto që vetë zoti Berisha i kishte si pika ku nisi turin e Foltores, sepse besoj shumicë demokratëve nuk e votuan për nostalgji zotin Berisha. E mbështetën sepse premtoi që do korrektonte disa nga deficiencat autokratike të leadershipit Bashës. Do lejonte fraksionet, do bënte primaret. Ju kuptoj, por në fakt kjo mund të ndodh shumë formalisht në partitë tona politike, ashtu siç e kanë. Ti mund të organizosh primaret dhe prapë nxjesh atë kandidat që ti do, domethënë sepse çon me SMS emrin e kandidatit preferuar për të votuar. Problemi është, a është ky kandidat fitues ndaj palës tjetër? Ju kuptoj. Apo do vazhdo do jemi kush është më i fortë në opozitë? Përveç deklaratës së zonjës Maltezi, po ashtu ka pasur edhe një çështje e cila është diskutuar këtë javë, meqense në këtë takim së bashku bëjmë një analizë të disa prej ngjarjeve më pikante të javës. Si e pat ju aktivitetin e Ramës në Imar, ku shpërndau tituj pronësie dhe kuftoi edhe mbështetës të vjetër të zotit Beleri? Po pikërisht, ndërkohë që opozita vazhdon merret me problemet që ka mes vetit, dhe është e paqartë në strategjinë e saj politike, zoti Rama ka kohë që ka filluar, ka ndezur motorët elektoral, a i vetë dhe Partia Socialiste, organizon takime në diaspor, shpëndan, filloi certifikatat legalizimeve, si që bënë në shdo kuadrë fushate, për pas ka filluar një vit herët kësaj radhe, shkone i marë për zjet madje në një kundështar të ti publik, si kundër ishte rasti zotris fjallë që të gjitha mediat e majta e amplifikuan fakti që a i kështë që kundështar i zotit Rama, me zotin Meta, kështë për deklarata publike kundër ti, për t'i thënë që ja unë dhe kundërshtarve u japë certifikate pronësisë dhe nuk është e vërtet që oligarkët të caktuar qeveria do i ndihmoj duke marrë pronat atyre që janë vendalinj, po janë problemet mes fisit që kanë vetë këta dhe kanë parapo nga ana tjetër këtë narrativ apo mit, sikur është qeveria që do t'ua marrë dhe nga ana tjetër duke i dhënë mesazhe edhe Greqisë, për t'i thënë që kjo është tokë shqiptare, këta janë shqiptar, janë thjesht një pjesë oportunisti gjithë shqiptarët për të përfituar ndonjëherë ajo atë që nuk është e tyre dhe ndonjëherë e përdorin këtë gjithë dhe në mënyrë instrumentale duke luajtur me kartën e dy shtetësisë. Pra, da një farë mesajës zoti Rama për audiencën e brëndshme dhe të jashme, për elektoratin mbi gjitha dhe mobilizimin e ti. Po ashtu zoti Rama, gjatë vizitës së ti në Imar, akuzoi Belerin se ka përdorur për politik çështjen e pronave, ndërkohë u tha qytetarëve se nëse kanë probleme, ata duhet që të shkojnë tek zoti Tavo. Po, duket që zoti Rama në gjithë artikulimin e tij bëri të qartë që zoti Tavo është prefekt i Vlorës nominalisht, por efektivisht është kryetari në detyrë i bashkisë Imar me një tagër specifik dhe të vetëm që të zgjidhë problemet e pronësisë në nivel lokal për Imarën. Pra, aje tha hapur fare këtë gjë, duke në kuptuar që zoti Tavo do jetë kandidati i Partisë Socialiste. Pra, dhe këtu një tjetër mesazh që jep përgjigje një pyetje të shumë diskutuar. Edhe që është në fund ditës një minoritar bashkëpunëtor i hershëm i tij, mandej kritik, tashmë i kthyen aleat politik, për t'i dhënë mesazh edhe Athinës që minoritarët lojal janë me mua dhe realisht është thjesht një fortunë një gotë ujë kjo çështje e Belerit. Unë ju falenderoj zoti Kalemaj që u kisha në studio dhe që diskutuam disa prej tematikave të javës. Have a good day.